Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirëmbrëma për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim mbrëmësoren e dytë. Sot është e diela e pestë e kohës së Pashkëve. Psalmet i marrim nga java e parë e Psalterit. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. N'darkë të qengjit parafolës, të bardhë e me rrobë shpëtimi, pasi u shfaq Deti i Kuq, t'i këndojmë Krishtit Kryeprinc. Trupi i tij krejt i shenjtë në altar të kryqit i flijuar, Duke shijuar dhe gjakun ne në Zotin për të jetuar. Mbrojtur në mbrëmje të Pashkës nga engjëlli i shfarosjes, u çliruam nga zgjedha e faraonit të egër. Tash Pashka jonë është Krishti, edhe qengji që u vra pa faj, që për ne flijoi trupin me pastërti të ndorme. O fli e denjë dhe e çiltër, nga e cila u shemb ferri, Turma e robëruar çlirohet, vlerat e jetës po kthehen. Ngrihet Krishti Zot prej varrit, kthehet fitues nga humnera, tiranin e vë ndër pranga dhe hap dyert e parajsës. Përherë t'i rrofsh ndër mendje, o Krisht gëzimi i Pashkëve, dhe me hir të rilindur në triumfin tënd bashkona. Jezus ty të qoftë lavdia, që shndrit me mundje të vdekjes, bashkë me Atin e me Shpirtin, ndër gjithë shekujt burim jete. Amen. Antifona e parë. U ngjall Zoti dhe ulet në të djathtën e Hyjit. Aleluja. Psalmi 110. Mesia mbret dhe meshtar. I tha Zoti Zotit tim, rri në të djathtën time, derisa t'i vë armiqtë e tu shtrojë për këmbët e tua. Skeptrin e pushtetit tënd Zoti do ta shtrijë nga Sioni, sundo midis armiqve të tu. Ty të përket më i larti pushtet në ditën e fuqisë sate, në shkëlqime të shenjta, nga kraharori para yllit të dritës unë të linda. Zoti u përbetua, assesi s'do të pendohet, Ti je prift për amshim në mënyrën e Melkizedekut. Zoti është në të djathtën tënde, i dërrmon mbretërit ditën e zemërimit të vet. Në udhëtim ujë do të pijë prej përroit, prandaj lart do ta ngrejë kokën. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. U ngjall Zoti dhe ulet në të djathtën e Hyjit. Aleluja. Antifona e dytë. Na ke liruar nga errësira dhe na ke udhëhequr në mbretërinë e Birit tënd. Aleluja. Psalmi 114. Mrekullitë e daljes prej Egjiptit. Kur Izraeli doli nga Egjipti, shtëpia e Jakobit nga populli barbar, Judeja u bë shenjtërorja e tij, Izraeli zotërimi i tij. Pa deti dhe i bëri rrugë, Jordani u kthye prapazi, malet kërcyen si desh, kodrat porsi qengja delesh. Ç'pate o det që ike? E ti o Jordan që u ktheve prapazi? Ju o male pse kërcyet si desh, e ju o kodra porsi qengja delesh? Dridhu o tokë para fytyrës së Zotit, para fytyrës së Hyjit të Jakobit, që shndërron shkëmbin në liqen ujërash, edhe qetën në burim uji të gjallë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Na ke liruar nga errësira dhe na ke udhëhequr në mbretërinë e Birit tënd. Aleluja. Antifona e tretë. Aleluja, Zoti ynë mbretëron, të galdojmë dhe ta lavdojmë emrin e tij. Aleluja. Kënga krahaso librin e Zbulesës kapitullin 19, Dasma e Qengjit. Aleluja, shëlbim lavdi dhe pushtet Hyjit tonë. Sepse gjyqet e tija janë të vërteta dhe të drejta. Aleluja. Aleluja, lavdërojeni Hyjin tonë të gjithë shërbëtorët e tij. Të gjithë ju që e druani të vegjël e të mëdhenj, Aleluja. Aleluja mbretëron Zoti. Hyji ynë i gjithëpushtetshmi, Aleluja. Aleluja le të galdojmë e të brohorasim. Dhe t'i japim lavdi atij, Aleluja. Aleluja sepse erdhi dasma e Qengjit. Gati është nusja e tij, Aleluja. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës, amen. Aleluja, Zoti ynë mbretëron, të galdojmë dhe ta lavdërojmë emrin e tij. Aleluja. Leximi i shkurtër marrë nga letra drejtuar Hebrenjve kapitulli 10 rreshtat 12 deri 14. Krishti, duke pas kushtuar për mëkate vetëm një fli të vetme, rri përgjithmonë në të djathtën e Hyjit, dhe qysh atëherë pret vetëm që armiqtë e tij të vihen shtrojë e këmbëve të tija, dhe vërtetisht me një kusht të vetëm i përsosi për amshim të shenjtëruarit. Përgjigja e shkurtër. Isha i vdekur tash jetoj përgjithmonë, Aleluja, Aleluja. Isha i vdekur tash jetoj përgjithmonë, Aleluja, Aleluja. Vdekja dhe ferri janë nën pushtetin tim. Aleluja, Aleluja. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Isha i vdekur, tash jetoj përgjithmonë. Aleluja, Aleluja. Kënga ungjillore Magnificat, Antifona, Nëse mbeteni në mua, lypni gjithçka të doni dhe do t'ju jepet. Aleluja. Kënga e Virgjërës së Lume sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë, Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brohorit Hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajt. Qe se që tani të gjitha breznitë do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua Hyji i gjithëpushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoi fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarëve. I rrëzoi princat prej froneve të tyre. E i lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duarthatë. I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet. Duke sjellë në mend mëshirën. Si ua pati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Nëse mbeteni në mua, lypni gjithçka të doni dhe do t'ju jepet. Aleluja. Lutjet e besimtarëve. Krishti është gjithmonë i gjallë për të ndërmjetësuar për ne. Mbarë kisha i brohoret dhe i thërret. Mbret i lavdisë, dëgjoje zërin tonë. Dritë dhe shpëtim i të gjithë njerëzve. Dërgoje Shpirtin tënd mbi ata që festojnë të ngjallurit tënd. Mbret i lavdisë, dëgjoje zërin tonë. Populli hebre le ta njohë në ty Mesinë e pritur. Mbarë toka le të jetë plot me lavdinë tënde. Mbret i lavdisë, dëgjoje zërin tonë. Na mbaj në bashkësinë e shenjtërve gjatë shtegtimit tonë tokësor. Na jep që të jemi të qëndrueshëm në fe deri në ditën e ardhjes sate. Mbret i lavdisë, dëgjoje zërin tonë. Ti që nga përvujtrimi i kryqit, u ngrite në anë të djathtë të Atit. Pranoi të vdekurit tanë në lavdinë e mbretërisë sate. Mbret i lavdisë, dëgjoje zërin tonë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj, prej teje na vjen shpërblimi dhe besia në shpirt. Priri sytë e tu mbi ne që na do si babë. Ne i besojmë në Krishtin, na dhuro lirinë e vërtetë dhe jetën e pasosur, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.